A mendoni se do rritet numri divorceve pas karantinës? Ekonomia bën gjithçka patjetër. Janë fenomene sociale. Po numri lindjeve? Kontakti është minimizuar pa kontakti tani. Faleminderit. Po lindja kalofshimi. Po si do rritet? Pse? Sepse tani po rrim në shtëpi dhe filloi natërimet. Pra do rritet numri lindjeve thua? Ndoshta. Patjetër. Jo për ty, por për popullin. Jo, mua un jam e rregullbet. Prandaj dola këtu. Këtë zdi ta them, ekonomia për tokë, po i shpresojmë për jo. Mendon se janë shtuar grindjet në qif? Po pa tjetër që po, pa tjetër që po. Të ndodha po? Musë ndodhë, zdo ndodhë jasjerë. Po numri lindjeve? Numri lindjeve duhet shtohet normalisht. Si Shqipëria në atë trend është si gjithë vendet e tjera, po se besojnë fakt, sepse njerëzit po rrinë bashkë, kam pas të nevojshme të rrinë për një kohë të gjatë. Do me të ndorje Ishala. Numri divorce? Pa. Pa gjithmonë si ka qenë Shqipëria, ku ka drejtësi Shqipërit. Pra që tre ditë të ishe. Po duke qenë se po qëndrojnë qiftet 24 orë me njëri tjetëri. Ajte, mbaron muaj mjaltit shumë shpejt. Ska mjalt me pasaj. Po numri lindjeve? Po numri lindjeve ku ka lindje, me që ta mbaje që ta lindje për. Do para se ta lindje që ta mbaje, që ta shqeqe. I lindjeve pa dash, e thamë. Po që pa dash, a i klakin ferrët ati. Po nuk ka bëj karantinë me divorcin. Po duke qenë se rri 24 orë me gruan. Po ndoshta ka edhe të tjerë që pajtohen më tepër. Se i burri është punë, ajo gruaja është punë për shkakun. Tani i ka ardhur asnjë. Numri i lindjeve. Tani është thonë që duhet të uesh kur jemi me virus. Zakonisht, duke në nuk pyesin as për karantinë, po desh më dan datën. Po desh më net jetën. Po numri i lindjeve. Ato shtohen më tepër, se kanë më mall. Po mos sa pyet në Brezion, se ne jemi maru. Sma mërmenja, se këshu janë dashtë më shumë. Pra, do rritet numri lindjeve? Do rritet i gjithave, ma mirë. Pra, për ma mirë. Kjo që nga gjë pozitiva, pa, po jo? Normale, për ma mirë shala. Ato nuk mund ta garantoj, sepse gjithë se kush e di vetë jetë në vetë. Më shumë dari ka kur janë veç e vetë, sësa ku bashkuar. Po ta shti, fukar liko është për gjithë minutë. Stohë për vëtësia, sepse ne djetit po hikim. Avas e djetit po hikim. Që kështu, sa më shumë tri, bojt rinja, se fëmija sot është jeta.